Ne kemi edhe punë të tjera edhe mendoj që duhet të ketë edhe një vend tjetër që të merret aboneja. Të jetë edhe më afër zonave në ku ne jetojmë. Mendoni se ndoshta është më mirë që ti merr një pranë universiteteve të vlaja? Po, është më mirë sepse nuk na kushton dhe kohë edhe nuk mund të presim kaq shumë. A mendoni se kjo është situatë ndoshta ju penalizon edhe nga orët e mësimit, pra për të nitur për abone? Po, na penalizon normalisht. A ti tani kishe mësim? Unë për momentin nuk isha mësim, pra ne kam ardhur. Është edhe kjo pjesa që është shënuar që nuk duhet të paraqitesh që të marrësh abonen. Pra nuk mund ta marr dot dikush tjetër? Jo, nuk mundet. As prit? Jo. Sa ju ndikon kjo situatë pritja? Më ndikon shumë sepse ne jemi edhe në punë, edhe shkolla, edhe sezon provimesh, edhe mendoj. Jemi edhe në sezon provimesh edhe prandaj. Pra jeni në sezon provimesh, punoni, kryeni një sër aktivitete gjatë ditës dhe ndërkohë dhe duhet të prisni. Sot keni ardhur për herë të parë apo keni ardhur edhe? Jam në vit të tretë bachelor dhe është kështu çdo muaj më ndodh mua. Sa vini 2 ditë rresht ndoshta për të marrë abonen apo? Sepse nëse vi 2 ditë ose më shumë, sepse nuk mbarohet deri në orën 4 për shembull. Në muajin janar un kam ne deri në orën 4 duke marrë abonen. Pra gjatë gjithë ditës ke pritur? Po, sepse ka qenë shumë rradhë e madhe. Edhe i ka. Pasi është edhe pjesa e rrugës që vonohesh, trafiku. Pra janë njësër problematika. Po, njësër problematika. Çfarë propozoni, se vajzën e pyeta, ju si duhet të jepet zgjidhje kësaj situate? Të ketë më shumë këtu, ose të marrë një zgjidhje... Ose të jenë... Shkolla, shumë student kanë thënë që të jenë në shkolla. Po, në shkolla është më mënyra më e mirë, më e saktë. Do të ishte ndoshta edhe më mirë që asnjë student të mos mbetet pa abonë? Po, patjetër. Në raste kur studentët kanë mbetur pa marr abonën pavarësisht se mund të kenë pritur në radhë? Po, jo, pas raste shumë nga studentët që unë jo. S'kanë marr abonë, jo. Pra për shkak të radhës janë mbaruar? Për shkak të radhës, për shkak të largësisë që kanë. Sa prisni zakonisht për të marrë një abonë? Në fakt shumë, sepse kemi dhe shkollën, unë në vinë nga rrethet, nuk e bëj këshu, nuk jetoj në Tiranë. Edhe duhet të vi pa tjetër nga qytetë ku jetoj këtu, vetëm që të marrë abonen. Pra, duhet, ka raste që kemë mbetur pa abonen, do shta për shkak të radhës? Jo, unë personalisht jo, por që që jemi po. Ju të farë propozoni, cila është zgjidhja me mirë për të shmangur këtë fluks? Edhe mendoj që mund të marrim tek shkolla ose të ketë më shumë pika.